admir sinemati nuk përfaqëson këtu Sali Berishën, përfaqëson para së gjithar ju. Dhe aqësa u përfaqëson ju, përfaqëson edhe Partinë Demokratike kudo. Tani, kjo ushtri e 20.000 antarve dhe antarve, idealist të vërtet, njerëz të lirë, njerëz që çliruan veten e tyre nga të gjitha presionet, frikrat, shantazhet, është një ushtri misionarësh që s'mund ta ndalë asgjë. Le të ecim le të sigurt përpara, duke marrë me vete çdo shqiptar, në një lëvizje të pathyeshme, në një lëvizje që do çojë Shqipërinë në fitore, do shtojë Shqipërinë dhe shqiptarët. Kështu që ju ftoj me datën 22 maj të votojmë të gjithë si pas nërgjegjës son, por të ushtrojmë votën e lirë, të ushtrojmë votën e lirë, ta shndrojmë atë në udhë rëfysin tonë drejt fitoreve tjera të mëdha. Rofsh ju, rofsh Kuksi, rofsh Shqipëria, rofsh Kosova!